Informaliteti administrata publike dhe ndryshimi i shpesht i taksave mbetën shqetësim për biznesin në vend. Forumi Kombëtar i Biznesit, i cili është një bashkim i shoqatave, prezantoi raportin e monitorimit, i cili nxjerr në pas se pavarësisht përmirësimit, përsëri mbeten njësër problemesh që përkeqësojnë klimën e të bërit biznes, dhe si gjithmonë si përmarrja një nga problemet kryesore ka sjelljen e administratës. Tirana, Durrësi, problematikat e biznesit janë ndryshe se ato në përreth. Shpeshherë kemi problematika në interpretimin e ligjit, shpeshherë kemi problematika qoftë me administratën, jo vetëm ata tymore, po komplet publike, që mund të jetë në përrethe. Dhe shpeshherë edhe për qeverisjen vendore. Ende sot formalizimi është një problem shumë i madh, por ne mendojmë atë si një proces. Pra jo vetëm qeveria po mundohet që ta luftojë informalitetin, por edhe ne biznesi, nga ana organizatave të biznesit, po mundohemi që ta ndihmojmë biznesin që ta kuptojmë që formalizimi është vetëm një rrugë për të vazhduar. Ministri e Shtetit për sipërmarrje ftoi të gjitha subjektet që të pasqyrojnë problematikat që ata hasin, duke shprehur angazhimin për të zgjidhur ato. Edhe në emër të kabinetit qeveritar ku bepjes, ju siguroj se mbetemi thellësisht të angazhuar për të reflektuar me çdo shqetësim të paraqitur, pasi kam bindjen se vetëm kështu, me raport të drejtë për drejtë me njëri tjetrin dhe në konsultim të vazhdueshëm, do të bëjmë gjithçka që biznesi të zhvillohet. E bashkë me të, edhe ekonomia jon, kombëtare të rritet. Forumi Kombëtar i Biznesit është një rrjet i përbërë nga 9 shoqata të bizneseve dhe dhoma tregtie, ndërsa anketa e publikuar i përket periudhës tetor 2017 deri në janar të 2018.